Paniku i përhapjes së COVID-19 nuk ka kursyer as blonjatët. Pas konfirmimit të rasteve të parë në qytetin bregdetar dhe rritjes së numrit dita ditës, frika e banorëve është shtuar. Asnjë prej tyre nuk e fshehet shqetësimin e krijuar. Keni frikë? Po frikë, pse ça mos është aka, kjo është lufta. Lufta të vret. Ja do ikim. Jo, ja, kemi frikë shumë frikë. Frikë, ja, ishte ndem atë. Frikë. Më shatar jeni se, ne po kose, po net nga kose si, net nga i, ju t'jeni mirë, po frikë kemi. Keni frikë nga prapja, gjitha si? Kam, hapet, po, unë e kaloja 3-4 erë se më vini njerëzit, pa maska. ABC News mësoj se 69 vjeçari punon të si shitës ambulant, aktivitetet cilin e ka vijuar dhe rivon, pa patur dijenin se është infektuar me koronavirus. Gjatë gjithë kësaj kohe, a i ka shërbyrë sanduic në zonë. Tregtarët dhe banorët mohojnë të kenë blerë ushqim tek ai. Të pyetur nëse kanë konsumuar sanduiqe tek ai, tregtarët dhe banorët e zonës mohojnë një fakt të tillë. Jo, asnjëherë, jo. Pas s'blejnë aty. Frikë, keni frikë? Po, s'kemi frikë, kjo s'ka frikë. Mos kjo frikë na vdekja, ti vetë blejnë që pëndur. Kemi ndarë për halë, ja, ka ma i laqë, kam gjepe, o burra. Jo, s'pe të fare atje, nuk kanë e prato, në marë bukë me vete. Nuk meni? Bukë në kam e vete, në trast. Si dikur. Ka pas persona që kam blerë atje? Po, kam pasho. Kam blerë? Ka pasho. Si o mos atje të qoftë atë njerë, të gjithë. Ju vetë këtë blerë në jetë? Jo, unë jo. Bilar s'kam kaluar para me. Tregu i qytetit të Vlorës, pran lagjes ku jeton të familje e konfirmuar me COVID-19, këtë të martë është boshatisur. Ndërsa në zonë, ka vetëm pak tregtarë që vijojnë punën, brenda orarit të përcaktuar. Ndodhemi në zonën ku në qytetin e Vlorës u konfirmuan edhe 4 rastet e para me koronavirus. Pas meja është pikërisht Karroca, në cilën shtetasi i tashmë i konfirmuar edhe nga Ministria e Shëndetësisë ishte ambulant në zonën pranë postës qendrore në qytetin e Vlorës. Karroca e shitësit ambulant, si dhe zona përreth, është dezinfektuar që në momentin e parë të konfirmimit se ai dhe familja e tij ishte e prekur me koronavirus.